ka pasur edhe lajme tjera shumë të fështira për masakrën e izbicës. Tani që jemi në 24 vjetorin e kësaj masakrës, ku kanë rënë 127 veta. Materialet nga jo masakrë, filmimet nga jo masakrë të kuni ka si edhe Liri Loshi, ka qenë gazetarë. Dhe gazetar është, me profesion është nuk kanë qenë filmimet të ti, ka filmuar dikush tjetër, dhe unë atë që i ka filmuar nuk e njof, ka një emër dhe në emër, nuk po në kujtot, por unë po të kisha një ingerencë, që ofët minimaliste brenda institucioneve që ka Kosova, do të shpalja erote gjallë. Filmimi ti ka qenë te për i rëndësishëm për fatet e Kosovës. A është filmimi i vetëm? Filmimi i vetëm pas ekzekutimit po, të civilve po. Shqiptar, gra, fmi, pleq, burra. A i ka filmuar pak momente pas e ekzekutimit dhe ka filmuar vetëm me një kuadrë që themi na, një panoramim, Gjermanit e thënë shfeng, dhe me thënë ka filuar këtu, i gjithë kuadri, pa ndërprerje, ka zxatur 8 minuta e disa sekonda, që edhe në sensin juridik, kjo mire të si provë, po të kishtë të pasur një ndërprerje, edhe vazhdim planin në montajsh, kjo do të quajnë montazh për gjykatën. do të konsideroj si provë materiale. Qort. Pse po e them këtë? Sepse ne kemi transmetuar këtë me mjaft për kushtim kuptimin profesional të fjalës, duke intervistuar edhe Liri Loshin, i cili vinte nga zona operative Drenicës, si luftëtar i UÇK-s, kishte kaluar një kalvar për tiran, në kalvar vështërsish për të ardhur deri në Tiranë nëpërmjet Rozhrajës, liçenit Shkodrës, më duk si një njeri 20 kg. Ishte shumë i cvilitur. Materialit i sodit të une, që erdhen në kohën jashtë transmitimit me satelit, dhe dikun nga ora 22-23 të mbrëmjes, dhe kun erdhe një producent, se e kishte marvesh që kemi një material tilë, se marvesh sepse e kishim parën e materialin në studio e televizionit, në të dhomat e kontrol dhe që qëni ne. Kjo më të rësën, kjo i po pamjet rjed... fillimisht e ndjenja kër i këpo? Po shiko, dëmë dëmë dëmë, pamjet kanë qenë lemeritse. Dhe ka rrjet informacioni se në televizionin shqiptar ka ardhë material dhe kjo producenti, të është agencijtë veshëm vesh, -Vesh kujtë di unë, vjen të kunë në banesë, Unë e kisha vendosër më duke të liri loqë në nafër aty se ishte me dy shok të tjirë, edhe kërkonin të shirë një plan, e pamjet, producenti i CNN-it. Mm. Po, I pan planet, pëtën për qmimin. Normalisht nuk kishte të qmim aty. Ne i konsultume edhe disa njerës për gjegjes, si që shte Jakub Krasni që zëtën si u qëkys, e të tjirë, dhe unë kërkova thjesht që me titra të nëzirët se këjë material është i ekipit radio-televizionit Kosovës në Tirana. E kumëton që të japim pak rëndësie dhe vete son. Tek si e neni. Dhe materiali është transmitur, një kopje materialit, një kosisht është dërguar në përmjet një avioni nga Tirana, me linë tranzite në Washington, Departamentit Amerikanë të Shtetit, që tre dit pas e është transmituar në CNN dhe tek ne, James Rubin, atër ka qenë zëdhënës si Departamentit Amerikanët Shtetit, e ka përdor në një konferent shtypi për t'i dhen grusht, ama grushtin e fundit, propagandës sërbe dhe të Moskës, se Gjoja u qëkëja është terroriste. Këj material, që ka qeni filmuar, si qëtash, me njëherë pas ekzekutimit, ka qeni përpushmerit plot në qdo milimetër të ti me fiksimet satelitore që i kanë bërë avionet të Amerikan. Dhe kjo është demonstruar në konferent shtypit. Pastaj, Ato që e din historinë e Izbicës, sërbet kanë lujtur me kufomat, i kanë zhvaros, i kanë cilën Prishtin, i kanë rikësujrë për sërinë Izbicë, i kanë uniformuar me uniformat të qëkës e tjere tjere. Por, kjo kofarin shtypje, Departamentit Amerikan të shtetëve të bashkuarët Amerikës, i ka dhe në vull luftës se drejtë shlirimtare të Kosovës.